është shumë mirë mundësia për të fotografu shumë më shumë shpend shtektar, të cilët po kthehen çdo ditë më shumë, prej tyre edhe familjet e lelekëve, të cilët janë gjithandej, jam shumë i gëzuar, që po shoh që kemi folet, po ashtu të leleku të bardh, më shumë se kur do herë në Kosovë, që dikur kishin munges, ndërsa tani janë shumë në numër, edhe kjo është një lajm shumë dhe i gëzuar për Kosovën, prandaj edhe dua t'ju përgëzoj të gjithëve, të cilët po kontribuojnë gjithandej për na dhënë informata për folet e lelekve gjithandej, këtu po flas për lelekun e bardh, që është një numër më i madh natyrisht e që dallon shumë prej lelekut të zi. Po, po tregona, pse mendoni që është rritur numri i lelekve të bardh në vendin tonë? Çfarë ka ndikuar që të kemi lelek më shumë se sa viteve të kaluara? Unë mendoj se është një vetësim më i madh i qytetarëve gjithandej për të ruajtur ekosistemin gjithandej. Promovimi i faunës që po i bëjnë, promovimi i të gjitha këtyre specieve, po ndikon gjithsesi në edukimin e brezave të rinë mbi të gjitha, dhe prandaj po ruhen shumë edhe po vlerësohet shumë bota e gjithandej, sepse çdo informat për numrin më të madh të botës së egër, ka të bëjë direkt edhe me vetë një jetë normale tonën që e bëjmë, sepse ato kanë një rol shumë të rëndësishëm për ekosistemin dhe pa kthimin e shtektarëve, një jetë normale do të ishte shumë e rrezikuar në planet. Pra prandaj janë shumë rëndësi që të ruhen për ekosisteme, bashkë të punojmë me shtetin, me individ të ndryshëm, që të mundojmë një kthim të sigurt të shtektarëve, të ruajmë malet mbi të gjitha që janë kryesorja për të kthyer shtektarët dhe lumenjt e liçenit e kështu me radhë.